Një herë një kohë, të rritë lezonin libra dhe studionin në pranin e një dietari. Një dit, njëri prej të rinjve shkoj pran dietarit dhe i tha: "Inderuar mësues, nuk do të vazhdoj më me studimet. Unë jetoj në një shtëpi të vogël me vëllezërit, nënën dhe baban. Për të mësuar kam nevojë që të kem qetësi për të përqendruar, por kushtet e mia nuk janë as pak të favorshme për këtë gjë." Dietari fillimisht nuk tha asgjë. Më pas tregoi diellin dhe i kërkoi djalit që të mbulonte fytyrën për të mos shikuar dritën e tij. Djali i ri bëri ashtu, si u tha. Dietari i tha: "Duart tua janë të vogla, por mjaftojnë që të ndalosh energjinë, dritën dhe madhështinë e këtij dielli të stërmaf. Në të njëjtën mënyrë, edhe pengesat e vogla të jetës të ndalojnë përparimin moral e shpirtëror. Ashtu si dora e ndal dritën e diellit të depërtoj tek ti, ashtu edhe mungesa e përpjekjeve të tua ndalon ndriçimin e zemrës tënde. Për këtë arsye, mos i akuzo të tjerët dhe mos u ahidh fajin për dembelizmin dhe mungesën e përpjekjeve tua."